Në Japoni nuk mund të blesh makinë pa pasur garazh ku ta parkosh. Në Japoni nuk mjafton të kesh para për të bler një makinë, por duhet të vërtetosh se ke dhe një vend ku ta parkosh, që prej vitit 1962 me ligjin e quajtur Garage Act, çdo person që dëshiron të regjistrojë një automjet duhet të pajiset më parë me një certifikat garazhi, e cila lëshohet nga policia lokale. Pa këtë dokument, makina nuk mund të marrë targa dhe blerja nuk finalizohet. Rregulli kërkon që vendi parkimit të jetë jashtë rruge, brenda një distance prej 2 kilometrash nga banesa ose vendi ku do të përdoret makina dhe të jetë i dokumentuar si pronë ose i marrë me qera. Ky ligj është menduar për të lehtësuar trafikun dhe për të kursyer hapësirat në qytetet e mëdha japoneze ku parkimi është një luks më vete. Përjashtime ka vetëm për makinat e tipit Kate, sidomos në zonat rurale. Ky sistem e bën Japonin një rast unik në botë ku blerja makinës nuk nis tek salloni shitjes, por tek parkimi.